të problemi e dentizion në tyre është dentizion mix ose dentizion qumshti. Kjo nuk do të thotë që nuk mund përdoren tek të rritur që kanë dentizion për hershëm, janë gjërësisht indikuar në këto mosha sepse dhe efekti veprimit të tyre është më i madh dhe më i dukshëm. Ndërkohë që me aparatet e ndritshme nuk bëhen në vitet të diskutara të pozicionimit të dhëmbë ose pozicionimit të nofkut. Pozicionimit të nofkut. Bëhet fjalë për veprimet e aparateve në ato raste kur kemi të bëjmë me mal pozicionime ose mal okluzione. Pra, kur kemi të bësh me një anomali të nofkut ose kur kemi të bësh me një anomali të dhëmbë. Veprimi i tyre është i kufizuar për arsye se dhe forca që mund jetë me këto lloj aparatesh janë forca më të lehta dhe forca të lehta që shkojnë dhe zerohen me kalimin e kohës. Që do të thotë, në momentin e aktivizimit të aparatit ne kemi një forcë optimale të dhënjes së lëvizjes. Që do të thotë, kjo forcë që ne japim indikon një lëvizje të dhëmbi, që me kalimin e kohës shkon drejt zeros, pra zvoglohet drejt zeros. Kjo për arsye se vetë aparati i lëvizshëm vepron në një pikë, jo në një sipërfaqe të caktuar. Dhe përveç kësaj që ajo që thamë gjëra në fundit ishte fakti që aparatet që të lëvizshme që u fikse veprojnë në kurorin e dhëmbit, nuk veprojnë në nivelin e qëllës e rezistencës. Kështu që lëvizja e dhëmbit është një versioni i kurorës në këto raste. Tam që në momentin që ne e veprojmë në një forcë, një qëllës e rezistencës në kupi, japë një lëvizje kukore të pastër. Mirë po, në këto raste ne kemi të pamundur, veç se qëllës e rezistencës është e pozicionuar në rrëj, ne kemi të pamundur që në mundjet forcës veprojmë bi qëndrën e rezistencës. Do e projmë bi kurorë dhe ajo që vjen është një zbërthim i kësaj në lëvizjeri, gjysëm trupore, gjysëm rotative. Ajo që duket në klinik është lëvizja e kurorës. Përsa i përket indikacioneve të aparateve të lëvizshme, tham që në mënyrë të aparateve të lëvizshme ne nuk mund vetëm dot me forcat më dha në aparatin trupor dhe në sistemin e nofullave. Duke qenë se nuk vetëm dot me forcat më dha, nuk mund të korrigjojmë dot anomalinë që kërkojmë pikërisht aplikimin e këtyre forcave. Kështu që indikacionet e këtyre aparateve kanë një kufizim dhe të themi, në thonjësa. Pra ne dhe themi që më të epo janë të indikuar atë e fëmijët, sëpse sili më të epo regullime në këto boj moshash. Bëhet fjallë për korrigjimin e versionit të kurorës, e rotacioneve të kurorës, për shumë e rotacioneve ose intruzioneve, protruzioneve të kurorës të dhëmbe. Thamë që në përmjet aparatëve të lëvizshme veprojmë mbi një pikë, jo mbi një si përfaqe si që më veprojmë me braketa. Pra ndaj dhe forca është e kufizuar. Bëhet fjallë për protruzionin, retrotruzionin, ekstruzionin e dhëmbëve. Ekstruzionin në rastin e pozicionimeve ektopike, zakonisht ndodh tek kanini, që mund të dalë më lartë se sa plani okluzionit, kështu që pozicionimi i kanimeve në planin e okluzionit realizohet edhe në përmjet këtyre aparateve të lëvizshme. Në përmjet pehotave që janë si të ngjashme me kroshet, por që në pjesën fundore të tyre kanë një material rezine, në formë topti. Këto quhen pehota tek aparatet e lëvizshme. Përsa i përket pjesëve të përbërëse të aparatit të lëvizshme, përbëhet nga baza aparatit të cila është një rezin dhe që shërben për të lidhur gjithë elementet e tjerë të këtij aparati dhe një kohësisht edhe për të fiksuar aparatin, për të pozicionuar aparatin në gojë. Përbëhet nga elementet e stabilitetit dhe elementet aktiv. Elementet e stabilitetit mund të jenë pasiv ose aktiv. Në varësi të rastit, për shumë harmë vestibular, mund të shërbejë qoftë si një element aktiv, qoftë si një element pasiv. Elementet pasiv janë elementet të cilët vetëm fiksojnë dhe mbajnë të pozicionuar aparatin në gojë, kurse elementet aktiv janë ato përmes të cilave ne do të japim forcë
konstate kë sistemin dëmbor ose të sistemin nënfullar. Bëhet fjalë për klasën e aparatit, direktive dhe themi disa detaje të tjera. Hajde. Disa detaje të tjera për bazën e aparatit. Po bëhet nga rezina, cila mund të jetë fotopolimerizuese ose mund të jetë vepolimerizuese. Trashtia e rezinës në çift gjatësinë e gjithë përfaqësimit të saj është rreth 2 mm. Ali, në nivelin e cervixit, pjesën cervikale të të dhëmbëve, 1 deri në 2 mm mbi gjengjivën, mbi koletin e dhëmbit. Kurse, elementet e ankorimit ose të stabilizimit janë kroqeret thjeshtë e mullakosur, që bëhet me një del që ka një diametër 0,7 mm. Diametri ka rëndësi, sidomos për mjeku, po ka rëndësi dhe për pacientin. Sepse, ky aparat do të qëndrojë në botë një periudhë X kohore, që është një periudhë relativisht e gjatë kohore, kështu që gjatë funksionit, do vishë dhe do vijet në gojë shpesher, nga një ranë, nga ana e pacientit, sepse këtë aparat për mëndë një gjerën e ti. Thamë që aparatet e lëndishme janë ato aparatet cila mund t'i që dhe mund t'i në gojë nga vetë pacientit. Ndryshe nga aparatet fikse që aplikohen nga mjeku dhe kohë shko në fund të trajtimit t'i që sërish nga mjeku specialist. Elementet e ankorimit që janë përshërë ambulatorisur, sidomos pjesën fundore që është shumë e rëndësishme sepse këtu mund të vinë nga heqja dhe pënja shpesh që ngane e pacientit, të këti aparate, pra nga lëvizje që bën pacienti, mund të sjellë edhe karies në nivelin rekurore dhe konfiksore. Pra ne dhe është rëndësishme për ambulatimin një pjesë fundore. Kemi kroshe në Adams që është gjërësisht e përdorshme, një foto e kroshe në Adams në shpion. Rasti i parë ose rasti i dytë? Pacient minor. Rasti i parë është i aplikuar në model dhe një skice krosheve Adams. Krosheve Adams shërbejnë vetëm për fiksimin e aparatit në gojë dhe aplikohen të gjashtat. Gjashtat permanente. Krosheve cikase janë krosheve cila kanë një brezë në zonë metalik. Fiksohen sërish të gjashtat. Harku vestibular, që është një tem, me trashësi 0,7 mm, ka kthesat e tij vestibulare. Në varësi të gojë të anomalisë, në varësi të kohës gjatjes, varet dhe sasia e kthesave dhe mënyra e bërjes së tyre kthesave vertikale. Pra ka pjesën horizontale, ka dhe kthesat vertikale që shërbejnë për rritjen e diapazonit veprimit të këtij aparati. Pra sa më i gjatë të jetë koha e trajtimit. Me këtë lloj aparati, aq më shumë kthesa do ketë arku vestibular. Mund të kemi me një kthesë arku vestibular, mund të kemi me dy kthesa, mund të kemi me kthesa në fund të tyre, mund të kemi gjithashtu arku vestibular që në pjesën e horizontale të tij ka edhe pjesën e rezinës. Shërben zakonisht për bekuar në nivelin e muskujve, kur arku vestibular ka edhe pjesën e rezinës. Kalojmë pasaj tek elementet e aktiv të aparatit që janë pjesa më e rëndësishme e aparatit. Merrni një shikim. Ky është një lloj tjetër aparati i lëvizshëm i cili përbëhet nga paka e rezinës që në këtë rast zgjatet edhe në pjesën e poshtme, aparati fiksohet në fundin e sipërme, shërben për drejtimin e lëvizjes së mandibulës. Ka dhe pjesën e harkut palatinal në këto rast. Dhe pjesën e fiksimit. Ky është në ky rast është një shenjë aparat por i aplikuar në model. Atëherë kalojmë te aparati tek elementet aktiv të aparatit. Elementet aktiv janë substrat, kandida dhe hashi vestibulare. Po na marrë më tepër i përmendëm hashi vestibular edhe tek elementet e stabilitetit. Kështu që në varësi të rastit mund të përdoren si stabilizues ose si element aktiv. Sustat aplikohen kryesisht në sipërfaqen paratinale. Lidhen me rezinën, kanë forma të ndryshme në varësi dhe të llojit defektit që kanë. Shërbejnë për protruzion ose për rrotullim, qoftë nga ana distale, qoftë nga ana mesjare e kurorës. Për shembull, nëse një central është i rrotulluar rreth 45 gradë nga ana mesjare, susta aplikohet me krahun e saj të lirë në nivelin e sipërfaqes palatinale nga ana mesjare. Hapja e sustës bën shtyrjen në këtë pikë dhe rotacionin nga ana distale. Kështu që pozicionohet ky central i nofus së sipërme në arkadën dentare.
Tjetër, janë vidat. Vidat janë disa lloje, në varësi dhe të llojit anomalisë. Nëse kemi një hipozhvillim gjeneral të maksimës, nevojitë e zgjerimit qoftë anëdistale, në dy pjesët anësore të premolarve dhe molarve, shtyrja e tyre, qoftë në anën e premaksimës. Pra, edhe protruzioni i pjesës së premaksimës më përpara se sa ç'është. Atëherë, në këtë rast përdoret vida e tre anëshme që do të thotë është aktive në të treja pjesët e saj. Lëviz aktivizohet nga vetë pacienti nëpërmjet një çelësi që pozicionohet pikërisht në vendin apo stafak për të punë. Rrotullimi i plot i çelësit sjell një zhvendosje për 0.25 mm të maksimës të suturës. Vepron vida në nivel suture. Kështu që vida në aparatet e lëvizshme kanë kohën e tyre të funksionimi, sepse osifikimi i këtyre suturave bën mosveprimin e kësaj vide. Osifikimi i suturave bën fjalë për moshën 24-25 vjeç ku mbyllet dhe supura e fundit që është interpalatinale. Vida, kjo ishte vida e tre anëshme që ka veprim në tre